me gjithë vështirësitë që po përballet qyteti i Durrësit, që nga tërmeti 26 nëndori dhe pandemia e COVID-19, puna në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend ka vijuar me ritme të mira. Donse për disa muaj transporti i udhëtarëve u ndërpresi rezultati masave anti-COVID, puna ka vijuar normalisht me transportin e madhrave dhe përpunimin e tyre në kalatat e portit. Gjatë 6 muajve të parë të vitit 2020, në kalatat e portit janë përpunuar 601 mjete lundruese, të cilat kanë transportuar mbi 1 milion ton madhra për import-eksport. Sipas të dhënave nga sektori i statistikave në Autoritetin Portual Durrës, mësohet se 281 anije tregtare dhe 320 tragete janë përpunuar gjatë kësaj periudhe me madhra të ndryshëm. Sasia e madhrave të përpunuar gjatë kësaj periudhe arrin në 1.099.000 ton madhra në total. Po të njëjtat burime saktësojnë se në terminalin perëndimor dhe në atë lindor ka patur një rritje me 9% të volumeve tregtare të përpunuara, krahasuar me 6 mujorin e parë të vitit 2019. Më konkretisht, në këto dy terminale janë përpunuar në total 770.000 ton madhra. Ndërkohë, në terminalin e trageteve dhe atë të kontenierve janë përpunuar respektivisht 727.000 ton madhra, sasi kjo më e ulët se periudha janar-qershor 2019.